para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kiara Tito është një moderatore mjaft e suksesshme, ku fama e saj mori rritje të madhe kur krijoi romancën brenda shtëpisë së famshme me Luiz Ellin. Ata tashmë janë prindër të një vajze të quajtur Luna Marie Elli. Së fundmi, moderatorja Kiara Tito ka deklaruar se për emisionin e saj të ri që pritet të marrë në drejtim, ka thënë se atmosfera është një lloj si në ekran dhe kjo ka bërë të lumtur. Më ka bërë përshtypje që atmosfera është një lloj si në ekran, që ishin pafund. Kjo më ka bërë përshtypje që është e njëjta frymësi në kamera dhe jashtë kamerave dhe kjo më bën të lumtur. E pyetur se nëse ka ndonjë frikë të vogël me veten, Kiara ka reaguar në këtë lloj forme. Jo, thjesht prishmëritë e publikut, sigurisht që të vendosin pak në presion. Por në fund, ajo ka deklaruar se ka një surprizë për fansat. Një nga pyetjet ishte nëse do të ishte edhe si aktore apo thjesht moderatore. Kiara i ka surprizuar fansat duke thënë: "Atë do ta vendosin drejtuesit, por kam përshtypjen që po, do jem dhe pjesë një roli." Deklaroi Kiara Tito.